Një dhe zotrin, mirë se keni ardhur në ceremoninë hapëse Karta për Komunën e gjelbër dhe të qëndrueshme, organizuar nga Zyra e Kryeministrit e Republikës së Kosovës në shënim të ditës ndërkombëtare të tokës. Për fjalën e hapjes, ftoj Kryeministrin e Republikës së Kosovës, shkëlqësinë e tij, Albin Kurti. E nderuara zonja Ulrika Richardson, koordinatore për zhvillim e kombëve të bashkuara në Kosovë, e nderuara zonja Anet Lihiq nga Zyra e Bashkimit Evropian, shkëlqësi ambasador, i nderuar Charge d'Affaires e Britanisë Madhe, zotri Jacob Weber, i nderuar kabinet qeveritar, ministra, zëvendës ministra, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, të nderuar kryetar të komunave të Kosovës, të nderuar përfaqësues të organizatave partnere vendore e ndërkombëtare, të dashur aktivistë e aktiviste për mbrojtjen e mjedisit, të nderuar përfaqësues të medjeve, zonja dhe zotërej të nderuar pranishëm. Teksa po vija te Biblioteka Kombëtare e Kosovës, mes beharit, luleve edhe gjetheve të reja, sikur u ktheva në Prishtinën e fëmirisë. Ndonse rruga që ndoqa për të ardhur deri këtu ishte e njëjta sikur sa atëherë, ajo sot është megjithatë shumë ndryshe. Më shumë lëvizje e qarkullim, më shumë beton e ndërtime e shumë më shumë zhurmë. Qytetet tona janë përgjithsisht të hirta, edhe ajrin e kanë të tillë që shihet. Ato duhet t'i bëjmë të gjelbra me ajër që nuk na helmon. Fshatrat tona të gjelbra vazhdojnë të boshatisën e të harrohen, andaj atyre duhet t'u rikthejmë gjallërinë. Lagjeve duhet t'u nxjerrim në pa estetikën e tyre dhe të lehtësojmë lëvizjen e qarkullimit për më shumë rekreacion e sport e për qytetarë të shëndetshëm. Të nderuara zonja dhe zotëri, sot po shënojmë ditën e tokës, këtë ditë globale që është edhe thirrje për të vepruar çdo ditë për të ardhmen të gjelbër e të qëndrueshme. Në ndërtimin e së ardhmes, në gjetjen e zgjidhjeve për të luftuar ndryshimet klimatike, të gjithë e kemi një rol të veçantë. Niveli i qeverisjes qendrore dhe lokale, qytetarët, ndërmarrjet dhe organizatat jo qeveritare, medjet me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, duhet që të gjithë të koordinohemi së bashku. Jemi bashkë në zbatimin e agjendës së gjelbër për Ballkanin Perëndimor dhe në përmbushjen e objektiveve për zhvillim të qëndrueshëm të vendosura për vitin 2030 dhe zotimet të dakorduara në konferencën e 26 të OKB-s mbi ndryshimet klimatike COP26 e mbajtur në Glasgow, ku një koqire ishte Mbretëria e Bashkuar. Krahas aspektit të rëndësishëm të procesit tonë të integrimit në Bashkimin Evropian, veçanërisht kemi nevojë të ulim gradualisht degradimin e natyrës dhe nivelet e emetimeve. Është përgjegjësia jone e përbashkët të garantojmë siguri dhe shfrytëzim racional të burimeve natyrore për qytetarët tonë pa dallim. Të bëjmë planifikim të mirëfillt strategjik në harmoni me natyrën për të tashmen, por edhe për të ardhmen. Në programin tonë qeverisës, vizioni ynë për mjedisin është planifikimi dhe investimet cilësore me qëllim të zhvillimit të qëndrueshëm dhe infrastrukturës së integruar në harmoni me mjedisin e pastër, mirëqenjen dhe mobilitet. Kemi ndërmarrë disa hapë të parë të mëdhej drejt një të ardhme më të qëndrueshme dhe të larmishme të furnizimit me energji të ripërtrishme, me parkun e erës Selats Wind Park me kapacitet prej 105 MW, si dhe projektin 64 milionësh Solar for Kosova, termocentrali diellor ndër më të mëdhenjt në Evropë. Para 6 muajsh kemi inauguruar impjantin për trajtimin e ujrave të ndotura urbane në Prizren, i pari i këtij lloji në Kosovë, mbështetur nga shteti gjerman.
Ky impjant dhe të tjerët që janë duke u ndërtuar janë me rëndësi të jashtëzakonshme veçanërisht për shkak të sfidave në rritje që lidhen me mungesën e ujit në Kosovë. Sipas vlerësimit të fundit të bërë nga Agjencia për Mbrojtjen e Mjedisit Kosovës, emetimet mesatare të gazrave serë në Kosovë janë vlerësuar rreth 10 milion ton dioksid karboni ekuivalent. Për të numrave këto vlera janë thirrje për të ndërmarrë veprimet guximshme dhe radikale në mbrojtjen e biodiversitetit, ruajtjen e burimeve tona natyrore dhe zhvillimin e ekonomisë së qëndrueshme. Për të ndihmuar në uljen e këtyre numrave dhe implementimin e agjendës së gjelbër, qeveria përmes mbështetjes së politikave të qëndrueshme do të përmirësoj performancën ekonomike, nxitjen e sektorëve të ri të biznesit, duke mundësuar krijimin e vendeve të reja të punës. Duke i bërë komunat tona të qëndrueshme në aspektin mjedisor, ndikojmë në përmirësimin dhe rritjen e cilësisë së jetës. Nevojitet një rishikim i thellë i qasjes sonë ndaj shfrytëzimit të burimeve dhe rimendim i hapësirës publike mbi parimet e drejtësisë sociale dhe jetës së dinjitetshme. Modele të reja të qëndrueshme ekonomike që respektojnë kufijt ekologjik të planetit tonë. Në kuadër të planifikimit buxhetor për vitin 2022 dhe të reja që planifikohen në të ardhmen, kemi për synim rivitalizimin e linjave hekurudhore Prishtinë-Fush Kosovë, Fush Kosovë-Pej dhe Klin-Prizren. Reduktimin e qesëve dhe shisheve të plastikës, menaxhimin e mbeturinave të rrezikshme dhe dekomisionimin e azotikut, si dhe ndërtimin e stacioneve transfer dhe qendrave të riciklimit në qytete të mëdha. Në qeverinë time kemi ndërmarrë veprime edhe për të zhvilluar një model ekonomik qarkor, që të zvogëlojmë emetimet e gazrave, të ruajmë biodiversitetin e të ndërtojmë sistem ushqimor të qëndrueshëm, duke u marrur me problemet strukturore të rrënjosura thellë. Përmes kësaj iniciative synojmë të mbledhim së bashku qeveritë lokale, të cilat kanë qëllim që të transformojnë komunat e tyre. Qeveria do të mbështesë komunat në politikat për klimën, për energjinë dhe infrastrukturën e qëndrueshme, zhvillimin lokal përmes konceptit të ekonomisë qarkore, lëvizshmërinë dhe rritjen e kapaciteteve të transportit publik me shkallë të ulët të emetimit, të mbrojtjes natyrës dhe biodiversitetit, zhvillimin e sistemeve të qëndrueshme të ushqimit dhe transformimin digjital. Njëkohësisht kjo nismë ndihmon edhe në decentralizimin e përgjegjësisë, duke motivuar zhvillimin e zgjidhjeve lokale për problemet globale të mjedisit. E ndërveprimi i përmirësuar në mes të nivelit qendror dhe atij lokal, për të rëndësisë në mbrojtje të mjedisit, është pjesë e rëndësishme e konsolidimit të demokracisë së vendit tonë. Prandaj sot po fillojmë bashkë nismën Karta për Komunën e gjelbër dhe të qëndrueshme, duke e nënshkruar atë, komunat tuaja, komunat tona, do të përfitojnë mbështetje financiare e profesionale në dizajnimin e politikave të integruara të zhvillimit urban, social dhe ekologjik. Në emër të Qeverisë së Republikës Kosovës, ritheksoj përkushtimin ton për të vazhduar mbështetjen për juve dhe bashkëpunimin e më të tjershëm me komunat. Le të fillojmë këtë rrugtim të përbashkët me prezantimin e sotëm të kartës. E ta vazhdojmë më tej bashkëpunimin drejt nënshkrimit të kartës dhe zbatimit të zotimeve për komunat të gjelbra dhe të qëndrueshme. Për kushtimin ndaj të ardhmës së qëndrueshme e kemi me borxh për brezat që vijnë pas nesh. Andaj bashk do të jemi kujdestar të së ardhmës që kemi premtuar se do ta mbrojmë. Ju faleminderit shumë të gjithëve. Ju faleminderit, Kryeministër. Mesazhet e pranuara nga miqtë të Kosovës dhe tokës. Zonja Viola von Kramon, raportuese për Kosovën në Parlamentin Evropian. Zotri Manuel Sarrazin, përfaqësues special i Qeverisë Federale Gjermane për Ballkanin Perëndimor, dhe zonja Marie-Louise Beck, ish deputete e Bundestagut nga Partia e Gjelbër Gjermane. Dear colleagues and friends in Pristina, I'm thrilled to hear about the launch of the Charter for Green and Sustainable Municipalities. With this charter, Kosovo government is doing a crucial step in fighting for sustainable,
green and prosperous future of Kosovo. There are many challenges ahead of us in the fight against climate change and for sustainable development. Kosovo struggles with the energy transition, and I want to encourage the government to embrace the renewable solutions and the green-proof solutions. For that, you will always have our support in the European Union and also in the European Parliament, since your environment is also our environment. I recently visited the wind park in Baigora near Mitrovica, and it is a great example how we can work together, hand in hand, to achieve great results. The Green Deal for the Western Balkans is an untapped potential, and I would like to see more mature projects dealing with waste management, energy efficiency, or depollution coming from Kosovo, as we have allocated more than 9 billion euros for this. Green Agenda has a truly transformative potential. It is a new growth strategy for Kosovo and the whole region, leaping from a traditional economic model to a sustainable economy. Yet, the Green Agenda cannot be implemented, but with a synergy, sincere cooperation, and mutual work of all levels of governments, from the central government to the local municipalities and communities. It is therefore important that everyone in government in Pristina and at the local level, irrespectively of the political affiliation or any party preferences, gets to sit and work together on the implementation of this chapter. Dear friends, I want to see Kosovo as a champion of green transformation in the region. Make your country a truly sustainable, carbon neutral, depolluted place, and it will benefit not only your quality of life, but will also open new chances for Kosovo's circular economy and restoration of ecosystems. I wish you a great success, many joint projects with the government and municipalities that will be beneficial for all. Thanks a lot for having me, and good luck. Prime Minister, dear friends and colleagues, climate change and energy transition are two sides of the same coin and key challenges in global politics today. Us together mastering them will determine the life of future generations in Europe. The illegal Russian war of aggression against Ukraine has added one aspect in this context. Energy transition is also security policy, since only in a decarbonized world we will be largely able to master our own energy supply and at least not depend on, for that matter, Russian energy supplies. I'm grateful today to have the opportunity to send you a message for today's ceremony for the Kosovo's Karta of the Green and Sustainable Municipalities. Today's Earth Day is a wonderful occasion for that. As special representative of the German federal government for the countries of the Western Balkan, I traveled to Kosovo in March together with our Foreign Minister Annalena Baerbock. As you know, most Western Balkan countries, but especially Kosovo, highly depend on fossil fuels and fossil sources, particularly on coal. And this causes, of course, considerable air pollution and in the region health risk for the population. Annalena made very clear that going forward in the field of climate, energy and sustainability, we stand ready to expand our cooperation in this crucial field. A lot still needs to be done, and we want to reach our aims together with you. We have to speed up to achieve Europe's and the world's climate targets agreed in Paris. We need to do more supply to all citizens with reliable and affordable energy, although we see the current rise in prices due to the conflict, the war in Ukraine. And we need to work on energy security, not only in your region, but also in Germany. Today's topic certainly is dear to us. Germany, via the GIZ, Kosovo already supports Kosovo municipalities on the Green Agenda. I will travel to Kosovo again in May, and I'm looking forward to intensify our exchange on climate, energy, and the Green Agenda with you in person. The Green Agenda is also an aspect which we want to put particularly as one of the main topics of the future of the Berlin process.
This is why I welcome you, but I also especially welcome the initiative you made to invite me for this opening remarks. And I look forward to work together with Kosovo, the EU, with your municipalities, and our partner countries, as well as in civil society, towards reaching these ambitions. Coming from local policy, local politics, personally, in my political background, I can just say all politics starts on the local level and is based on good work. So have a good conference, and thank you for the invitation. Parliamentary. Dear Prime Minister, dear guests, it is a long time ago that Prime Minister, I think I may still call you Albin Kurti, that we met, and I remember that we had the feeling there is somebody who has an agenda which fits the Green Party in Germany. So that's a long time ago, and the Kosovo has been going a long way. We all know that we need this earth for a good living, and that means treating this earth more carefully than we have been doing until now. This means starting to change our life, not in order not to live good anymore, but in order to live even better, and to live better even if we are living in cities. I have 5 grandchildren by now. I can tell that those who are living in the countryside have a wonderful life. They can be outdoors, they have space to run, to play football, to see nature. Much more difficult for those grandchildren who live within cities where there is no green space, no place to run. Those cities are forced to be inside their houses much more. They watch internet too much. They don't move enough. So I think we have a lot of reasons to modernize our cities so that they are sustainable and that thus they give a possibility of good living even within cities. This means not piling up our cities with cars and taking the space for people. This means public transport. This means not heating with coal that smells bad and makes us cough. This means bringing room where the wind can go through the cities so that the heat can go through a channel and leave the cities again. It is about water, it is about clean air, and like I said, it's about even nature within cities. So I'm very glad that you in Kosovo are starting an initiative for your cities on a basis of volunteer decision to start this way. It's about good living. This is what I think is most important. And good living meets the necessity of our cosmos, our Earth, so that we can hand it over to the next generation. When the Green Party in Germany started 40 years ago, and I was with it, we said we only borrowed this earth from our children. I think this slogan still is very important. We are only remaining for 70 to 80 years, and then the next are going to come. And it is our obligation to hand over a earth, villages, and cities which have not destroyed the future of our children. Thank you
Faleminderit, ju uroj një konferencë të And I mbarë look forward dhe to me zi someday pres që një coming vit back to të Kosovo vinë në and Kosovë maybe dhe visiting some ndoshta of your places. të vizitoj disa nga vendet tuaja. Prioritetet e qeverisë sonë për uljen e paparazive dhe për të ardhmet të gjelbër kontribuojnë në arritjen e objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Jemi të nderuar të kemi sot me ne zonjën Ulrika Rikartson, koordinatore për zhvillim e Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Good afternoon, Prime Minister, Excellency Ministers, present here, mayors, kryetar të komunave, deputet, ambasador, ekipet diplomatike, familja e OKP-s dhe media që janë së bashku me neve në këtë mbrëmje të këndshme. Në fakt, dikush më tregoi që ngjyra e gjelbër është harmonia, na bën që të ndihemi më të lumtur dhe mendoj që kjo është arsyeja pse ne kemi këtë qasje që kemi domethënë një stil më të mirë, më të vizuar. Jemi duke pa shumë kriza që po ndodhin para syve tonë, afër këto, mirë po gjithashtu edhe në frontin e planetit apo planetar. Pra, është një krizë trefesh planetare, flasim për biodiversitetin, janë 70% e humbjes diversitetit sa i përket specieve që nga 1970-a, pra 70% humbje, dhe kjo përfshin për shembull pletët tona që prodhojnë atë mjaltën, gjithashtu kemi kriza tjera që po luftojmë të shpërmirë që ta mbajmë atë ngrohjen në 1.5 gradë, pra ndoshta është gati se e pamundur gjithashtu. Kemi ndotje, krizë të ndotjes, kemi shumë plastik në oqeanet tona, është 14 milion kilogram ton të plastikës që hidhen në oqean çdo vit. Pra kur shikojmë këto, mendoj që sot slogani i ditës sot me ditës së tokës është investimi në planet. Pra mendoj që duhet që të fillojmë të mendojmë nivelin e investimeve që është i nevojshëm. Dhe natyrisht kjo është pse ne gjithmonë kemi mirëpritur agjendën e gjelbër të OKP-s dhe marrëveshjen e gjelbër për Ballkanin Perëndimor që të jemi në këtë rrugë drejt një jetese më të gjelbër dhe më të qëndrueshme apo mënyre të prodhimit dhe konsumimit. Natyrisht Karta është e mirëpritur në familjen e OKP-s, e diskutuam sot dhe mendoj që është një iniciativë e shkëlqyeshme natyrisht edhe për komunat. Komunat janë ato ku ndodhin gjërat, ato janë përshpejtuesi, janë mësuesi i politikave dhe prioriteteve dhe gjithashtu kornizave të mira legislative. Pra në këtë kuptim kemi mirëpritur edhe gjithashtu besojmë që shumë e rëndësishme që të bazohemi apo disa iniciativa që janë duke u bërë, dikush e përmendi këto, ne të krijojmë atë sinergjinë esenciale që është udhërrofyesi i ekonomisë qarkore që po bëhet ndërmjet UNDP-s dhe Ministrisë Mjedisit, është gjithashtu një pilot projekt në Prizren se përket inventarëve për gazë serë, pra gjithashtu është duke u replikuar në Suarek në partneritet me Everdën dhe UNDP-n. Në gjashmërisht kemi edhe forumin klimatik që është në nivel lokal, është ka organizate të shoqërisë civile të mbështetura nga UN Habitati, të cilët po mendojnë që të mbjellin në Mitrovic të çojnë nesër dhe të tjellën që të ndihmojë atyre gjatë vjetës. Ka shumë iniciativa. Duhet që të mirëpresim gjithashtu edhe vendimin e Kosovës që të bëhet një komision i cili mund të mundsoj koordinimin dhe kohezionin e këtyre iniciativave. Pra, ka shumë gjëra që po ndodhin në Kosovë, të cilat mund të përshpejtohen dhe mund të bazohen në mënyrë që ta bëjmë këtë iniciativë që të ndodhë dhe të ketë një start dinamik dhe të suksesshëm. Kosova ka potencial të pazakont, kemi qenë së bashku me
and with lots of kids. It was a partnership between European and UNICEF and of course the ministry. And it's actually quite amazing to see the readiness and the presence of a lot of young people. We were talking about this with this young fellow earlier in this event, about that he's actually the hope and he's the reason why we're all here. And I think we are a fairly older group while he represents the future. So you should hold us to account of what we say today. But indeed, really congratulations on this initiative. The EU's investment in this, in the green agenda, in the greener future, is obviously also at the core and goes to the core of the sustainable development goals, which actually hinges on the equilibrium between social investment, economic investment, and environmental investment. All of those together create sustainable development. So, I indeed will be very short today, but I think there's perhaps a little bit more of sunshine to enjoy this afternoon before the rain hits us again for the last time, hopefully. But indeed, let me really conclude that there is a lot of problems out there. We know it. We are really, I think, every day quite worried when we look at the world. But there is also hope, because we've been able to change the course of bad things in the past. Në të kaluara. Dhe mendoj që mund ta bëjmë edhe tani. Mirë po ka nevojë për shumë përpjekje kolektive dhe gjithashtu kërkojmë që ne të gjithë së bashku të bëjmë pak më shumë. Pra kur flasim për investimin në planet, është fakti që nuk ka planet B, pra nuk kemi zgjidhje tjetër. Jemi duke e ndarë një tokë, pra nuk ka asgjë tjetër që e ndajmë së bashku përveç ambientit dhe nuk ka kufizime. Pra faleminderit për mundësinë që të flas dhe urime edhe një herë të tillë. Faleminderit zonja Rikardson. Sipas zotimeve nga konferenca 26 e OKB-s mbi ndryshimet klimatike e mbajtur në Glasgow, janë rreth 200 shtete anë mban botës që po angazhohen bashkë për të adresuar ndryshimet klimatike. Për këtë, sot me ne është zotëri Jacob Weber, shargë d'aferi i ambasadës së Britanisë së Madhe në Kosovë. Thank you very much for the invite today. I assume it's because I'm British and fundamental British culture is the desire and the need to talk about the weather. This week has been a strange week for the weather. 2 days ago, Pristina was covered in snow. Freezing cold and it was grim. Today we're in the sunshine, we have flowers at our feet and we are slightly happier and more energized. It's an example of the kind of ever-changing nature of the climate. We are here at a moment of threat to the climate, threat to the planet. There are a whole range, and we've heard some of them today, a whole range of things we can all do to impact that, to affect that, the change that we need to see. Whether it be from central government level, so we hosted over 200 governments in Glasgow in Scotland in November to pledge once again to take action që të miren veprime për të reduktuar apo të paktën për të parandaluar rritjet e mëdha në temperaturë në nivel botror. Qeverisë qendrore duhet që të zhvillojnë politikat të cilat janë pastra, të qëndrueshme, strategjitë e energjisë që janë për të ardhmen, jo për të shkuarën. Dhe gjithashtu lidhet edhe për komunat. Jemi të kënaqur që shohim shumë komuna këtu dhe gjithashtu dhe në botë qytetet dhe komunat kanë bërë shumë më shumë se sa që ka bërë vetë shteti. Pra, është shumë mirë që po e shohim këtu që po nënshkruajnë këtë iniciativë, pra urime dhe ju do të mirëni me trajtimin e ndotjes së ajrit, gjithashtu zgjidhjet e trafikut, dhe është pjesë e shijimit të mjedisit lokal në mënyrë që ta bëjmë jetën tonë ditore më të mirë, gjithashtu të ndikojmë për të ardhmen. Diçka që do të thoja që Sharake ka shumë mysafir këtu me tituj të impresiv, mirë po ne të gjithë jemi njerëz, dhe kemi një planet dhe ne të gjithë duhet të bëjmë diçka që ta mbrojmë atë. Pra pamësia dhe aktivitetet duhet të fillojnë nga shtëpia, pra ju
kërkoj të gjithëve që të mendoni për mjedisin, mendoni për vendin ku jetoni. Para se të veprani, kam ardhur këtu me një vetur hibride dhe do të shkoj në shtëpi dhe kam shumë pimç apo lule në balkon dhe gjithmonë ndali rrymën apo dritat në shtëpi. Pra ne të gjithë mund të bëjmë diçka që ta ndikojmë këtë ndryshim. Ta inkurajoj juve dhe njerëzit në Kosovë, pasi që kemi kriza energjike dhe sfida në vitet e ardhshme, pra duhet të mendojmë se ku të fillojmë dhe nga shtëpia. Pra do të përfundoj duke thënë faleminderit për ftesën dhe ju uroj dhe urime dita e tokës.